Mosaroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Eksperti italian jep lajmin e mirë për të gjithë, COVID do të humbas fuqinë e tij. Eksperti italian jep lajmin e mirë për të gjithë pasi kjo mund të jetë faza e fundit e virusit dhe shpresojmë që pas 2020-s, pra në 2021, virusi të largohet pasi njerëzit do të bëhen imun ndaj tij, plus edhe vaksina që do të shpresojmë të arrijë në një masë më të madhe në popull. Sagrillos pretendon se ky është një parashikim optimist, pasi ai thotë se tashmë bota është në valën e fundit e të shpresojmë të jetë me të vërtetë e tillë. Në fakt, ashtu quajtura forca e virusit tashmë duket se është ulur ndjeshëm, por kjo nuk do të thotë se të mos jemi më vigjilent. Të gjithë në fakt po presim valën e tretë, por unë jam optimist se ajo nuk do të vijë dhe virusi do të ndalet këtu. Shpresojmë të bëhet më mirë dhe të mos harroni të mbani maskën e të ruani higjienën tuaj. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.